Të dashur familjarë, miq dhe të ftuar të nderuar. Sot jemi mbledhur për të festuar dashurinë. Atë që lind natyrshëm, rritet me përkushtim dhe kurorëzohet me zemër. Kanita dhe Drin. Jemi me të vërtetë të nderuar që jemi pjesë e këtij fillimi kaq të bukur. Historia juaj prek zemrat e të gjithëve që janë këtu sot. Që nga takimi juaj i parë e deri në këtë ditë të veçantë, dashuria juaj ka lulëzuar në diçka të jashtëzakonshme. Më lejoni të them me krenari që unë kam qenë dëshmitare e kësaj dashurie. Dhe më shumë se kaq, pjesë e shumë kujtimeve tuaja të bukura. Drini. Butësia dhe durimi yt kanë qenë një burim force për Kanitën. Kanita. Buzëqeshja jote dhe mbështetja pa kushte ka qenë dritë e përhershme për Drinin. Së bashku nxirrni më të mirën nga njëri-tjetri dhe dashuria juaj na frymëzon të gjithëve. Të duam më shumë, të falim më shumë dhe të çmojmë çdo moment me ata që duam. Sot, ndërsa bashkoni jetët tuaja, kujtoni se martesa nuk është një destinacion, por një udhëtim i bukur. Një udhëtim i mbushur me rritje të përbashkët, të mësuarit nga njëri-tjetri dhe ndërtimi i një jete me dashuri, të qeshura dhe ëndrra të përbashkëta. Dhe tani momenti që të gjithë kemi pritur. Përpara gjithë atyre që ju duan më shumë, jeni gati të bëni hapin më të rëndësishëm të jetës suaj, të premtosh përjetësisht. Po, prit edhe pak, Riga. Para syve tuaj, Kanita dhe Drini do të japin fjalën që do të lidhë për jetë. Drini. A pranon Kanitën si bashkëshorten tënde, duke e dashur, respektuar dhe mbështetur në çdo stinë të jetës? Po, pranoj. Po, e pranoj. Po, e pranoj. Ta presim në të menon në nërë. Po. Ma të profesor në tani. Po. Kanita. A pranon Drinin si bashkëshortin tënd, duke e dashur, respektuar dhe mbështetur në çdo stinë të jetës? A veç sot atë jetën? Veç kur është nesh. Të jetën. Riga, që u shdelën në mes aty Po! Dusim unazat, ju lutem. Unazat. Hajde, Rigor. Pa dalë, më së bëj. Do të majtë të këna. Po të unë. Moj. Lulet. Lula të jo, jo lula të vi. Okej. Jo ta unë të unë. Jo të unë ta unë. Hajde një duartrokitje. Hajde edhe një herë. Me gëzim dhe me gjithë zemër, ju shpall burrë dhe grua. Drini, mund të puthësh nusen!